shpenzimit tuaja dhe në fund të muajit kur i bëni ato për llogaritjet e kuptoni se ku keni shpenzuar, çfarë keni shpenzuar dhe përveç përqindjeve fitimeve që e merrni nga ato partnerë të cilët ju pe i bashkëpunon, ju jeni edhe në llogari sepse shihni se çfarë ju duhet apo si duhet muajin tjetër. Kështu që kesh ardhe sepse nganjëherë është e dhimbshme kur e shet gjithë aparat që i ke harxhu, po nuk është më e dhimbshme kur e kupton që në fund të muajit do të kthehet një bonus goxha i mirë nga gjitha shpenzimet që i ke bërë gjatë muajit. E shikon pranverë, nuk është më dhimbshme kur ta marrën sekondaren. Me zero shumë brenda. Nuk ta mbushi 2000 euro atë. Derte hajtë derte 1000 euro atë. Okej, hajtë flasim. Shohim e bëjmë. Mirë, kjo është kartela, pra mund ta merrni shumë lirë dhe shkoni direkt te Western Union. E nga Western Union do shkojmë direkt tek Shoha dhe lidhja saj direkte, kështu që përshëndesim një herë, përshëndetje Shoha, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi pranvera, mirëmëngjesi Ordi, mirëmëngjesi edhe për gjithë miqtë, mirë se po takohemi edhe sot. Falenderojmë kështu nga qyteti i Mitrovicës, këtu ku gjithmonë kemi thënë se qyteti i Mitrovicës është qyteti i kulturës, e kultura siç duket po vazhdon gjithmonë me qenë pjesë e këtij qyteti. Përndryshe, prej 20 deri në 26 qershor do të mbahet java e filmit kosovar. Javë kjo e cila po organizohet nga organizata Shtat Arte, e këtu bashkëmeni është pikë është drejtore, e cili është zotri Lulzem, e cili këtë mëngjes është bë pjesë e jona. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi për juve, ata në studio dhe dëgjues, shikues në fakt të televizionit ATV. Faleminderit shumë, faleminderit që jeni pjesë e jona. E përmenda që Mitrovica gjithmonë është karakterizuar ashtu si qytet i kulturës, edhe ju po vazhdoni me mbajt me aktivitete të tilla. Tashmë do të fillojë edhe java e filmit kosovar. Mundeni më na tregu pak rreth këtij organizimi? Po, do të thotë, si organizatë jemi përqendru që të shfaqim filmat kosovarë më të njohur deri më tash që kanë pushtu letë njërë skenën kinematografike botërore edhe pse jo edhe vendore. Andaj, është kënaqësi që për ata që s'kanë pas rastin të shohin disa nga filmat që kemi përzjedhë, që në ambientin tonë të hapur, në kinema të hapur, të shfaqim për 7 net me radhë filmat kosovarë të cilët që nga hëna deri të dielën do të jenë një pas një kështu nga orari i pasdites, le të themi më saktësisht nga ora 9. Edhe po shpresoj që do të pritet, edhe që ka filluar të pritet shumë mirë, andaj jemi gjithçka në aspektin organizativ gati, edhe po besoj që kemi bërë një vendim duhur edhe një organizim duhur. Cilët janë filmat që në fakt do të shfaqen gjatë gjithë këtyre netëve? Do të fillojmë me Luaneshat e Kodrës nga Luana Bajrami, është premier që shfaqet për herë të parë, njëjtë në kohë dhe vetë regjisorja do të jetë pranishme që pas filmit të bashkëbisedojmë me audiencën. Pastaj kemi filmat si Zana, Cirku Pluturus, Zoj, Në Mes, Pa Vend edhe Rooftop Cinema. Këto janë filmat që janë para parë për 7 net. Dhe pa dyshim që blenë të teksojmë që ne si organizus të aktiviteteve kulturore nuk është që ndalojme kashme që me njëherë pas asaj kemi shfaqet filmave në hapsira publike me konkretisht me filmin dokumentar Ajm Greta në bashkëpunim me DocuFest do të organizojmë një shfaqe në një hapsir të parkut qytetit. Pastaj në organizim të gjajshme me Anibar do të shfaqim filmat animuar për të gjithat atë që pëlqejnë animacionin. Kështu që mund të them lirisht se i kemi 7 plus disa ditë tjera shfaqje filmash në Mitrovicë. E përmendët që tashmë organizimi vetë është drejt përfundimit edhe në bazë të informacioneve dhe njoftimeve cilat i keni baju në mënyra të ndryshme është mirë prit prej qytetarëve të Mitrovicës, apo jo? Po, është e vërtet, qoftë nga interesimi për siguru biletat, qoftë nga diskutimin që i dëgjojmë për shoqëri, për mes fjalve, kështu që është normale, ndoshta edhe për vetë faktin që Mitrovica nuk ka ndonjë kinema aktive për disa vite me radhë që njerëzit kanë nevojë me pa filma, kanë nevojë me qenë pjesë e aktiviteteve tilla kulturore. As më shumë tash në këtë kohë të mirë mund të jenë edhe në hapësirë të hapur, gjë që është diçka që mungon jo vetëm në Mitrovicë, po mungon në gjithë Kosovën, por ndaj tipet e kinemave të hapura në këtë sezon besoj janë të mirë se ardhura dhe janë dobishme në aspektin e vlerave kulturore dhe përjetimit që sjellin kinemat e hapura. Andaj po besoj që diçka e tillë
jo vetëm këtu do të pritet mirë, po edhe do të ishte pritë në çdo qytet Kosovës. Sigurisht. Jo si organizatë, dje që aktivitetet e juja janë të vazhdueshme dhe sigurisht jeni gjithmonë ofër dhe mundi me pa edhe interesimin edhe në fakt se sa të rëndësishme janë aktivitetet e tilla. Po ajo çka është e rëndësishme është se si ka lindë ideja në fakt rreth gjithë këtij organizimi, meqense përveç asaj pjesës që në shumë qytete të Kosovës tashmë mungojnë edhe kinemat, mungojnë edhe mundësitë për të shikuar një film ashtu siç duhet. Si ka lindë ideja juaj për realizimin e javës së filmit? Ne si organizatë që nga viti 2006, tash i bjen 16 vite me radhë, nuk kemi ndalu së promovuari filmat kosovar, jo vetë në nivel Kosovës, po edhe më gjerë, në nivel evropian, nga se që nga viti 2006 kemi qenë pjesë e rjetit të kinemas evropiane, kinemas e re evropiane, një rjet ku artist botës filmit kanë shkëmbyer përvoja ndryshme, edhe që nga viti 2006 kemi arrit me delegu artist fushës kinematografike, skenarist filmit në workshopin ndryshme në nivel europian, pastaj kemi marrë pjesë në gara për skenar të filmit shkurt në nivel europian. Në njërin nga vitet e kemi zënë vend e parë si Kosovë, përmes kaseta Dasmës, një skenar i shkruar nga Ariel Shabani. Kështu që është një historik i gjatë që nuk kemi arë rastësisht të kjo, do të të është një rrugë që kemi bërë shumë vite më herët, që kemi marë me këtë temë më herët, edhe është kënaqësi tash që pas 16 vitesh veç shohim frytet të kinematografisë Kosovës që filmat dhe skenaret dhe pjesa e produksionit dhe aktrimit ka rritë për masat e promovimit dhe njohjes më gjerë, me që rast dhe kjo është një diplomaci kulturore që i ka munguar Kosovës më herët, po ja që kemi për çka të festojmë edhe për çka të krenomi. Sigurisht. Për gjithë ata shikues, për gjithë ata të gjithë që janë këtu momente me ne, biletat duhet të blihen prapakisht për të ardhur dhe për shiku filmin apo jo? Po, është koha, besoj ka qenë është dashur çdo herë të ketë bileta për çdo aktivitet kulturor, nga se në atë formë i edukojmë edhe gjeneratat e reja që vlerat artistike, arti duhet ta ketë një kundërvler, një pagesë. Në atë formë, bashkarisht si shoqëri, ndihmojmë edhe vetë zhvillimin kulturor dhe artistët një kohë. Andaj, kemi vendosë një biletë simbolike, por të gjitha mjetët që mbledhen një paraparat i dedikohen kinazve ose produksioneve që jënë dubo një punë të mrekullueshme, kështu që nuk kanë bënë asgjë me neve, ato mjetët prapë ja kthejmë artistëve dhe kinazve të Kosovës. Prap se prap do t'jetë një kontribut në kinematografinë kosovare. Veçtirësh, sigurisht po besoj, ka interesim deri tash në blerjen e biletave, apo jo? Po, biletat kanë një shmim simbolik prej 2 eurosh, kështu që interesimi është i vazhdushëm, nga njerë vinë grupe shokë ashtu, përshamë porosisin, po, grupe ndryshme, blenjë 10 bileta, dikush vjen me familje, po, ka interesim të moshave ndryshme, të gjeneratave të punën ndryshme, kështu që është kënaqësi që ti kemi këtu në atë vjem. Me qenë se ju si organizatë, si shtatarët e tashmë disa vite, do të jeni pjesë aktiviteteve të ndryshme. Aktivitetet si kjo e javës së filmit, do të vazhdojnë ende? Unë po, e përmenda që në rrugës si për ne normalisht do të shfaqim filma dhe të karaktereve tjera, nëse shpejti do të shfaqim dalim me programin e festivalit radhës që kemi në Mitrovicë, Greenfest, edhe në kuadrë të Greenfest kemi po ashtu një seri filma që shfaqim për çështje mjedisore, kështu që është natyrës njëjtë me që trajtojmë çështje mjedisore, por me një seri filma dokumentarë. Në anën tjetër, ne gjithë sezonës, le themi verës, ko pas kohë do të shfaqim filma edhe artistik, kështu që është një pjesë e aktiviteteve që na përcjell vazhdimisht dhe nuk është se do të ndalojmë. Meqense si organizim fillon prej datës 20 qershor, në fakt ju jeni duke i paraprirë, nëse mundi me thonë, një farë mënyre me disa aktivitete tjera ku qysh ditën e nesërme do të jetë në një mini koncert, nëse mundi me thonë, prej grupit muzikor Jerika apo jo? Po, është artisti Petrit Çarkaxhiu, i cili do të jetë i ftuar, është i ftuar në fakt dhe do të performojë nesër më rëma në hapsirat e 7 arte. Është një aktivitet i tipit koncertal, kështu që ka interesim të mjaftueshëm nga qytetarë nga të rinjit. Kjo është vetëm një, le të themi, është një mëlmes fillestare për të filluar edhe ndoshta aktivitete të tjera me radhë në fushën edhe të muzikës, edhe të aktiviteteve tjera përcjellëse.
sigurisht. Edhe me qenë se po fillojmë, po vazhdojmë fakt drejt vera, sigurisht aktivitetet e tila, po besoj janë shumë të mirë pitra. Zëti Lizim, unë pjë falenderoj shumë për kuen, falem diri që ishit pjesë e jona, po shpesoj shumë që gjitha ta dëgjuse, shikues, cilë diri më tash nuk kanë qenë të informuar, po besoj që tash më vetë si kanë marë informacionet të duhura dhe dhe të bën në fakt pjesë të jave së filmit në këtu në qëtjetin e Mitrovica. Falenderoj të juve edhe suksese. Shumë falenderit. Atëherë Ardi dhe Pranvera me Kasni, po përmbyllim këtë lidhje direkte nga qëtjeti Mitrovicës.